Zotëria Mapaja, Shëbaja ka dhe një premtim që asociacioni do të jetë në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Ju si e gjykoni këta, do të mbahet si premtim? Po, pa tjetër, dhe kjo është arsye pse komentuesit serbe potencojnë se marveshja e Ahtisarit ishte më e dobishme për komunitetin serb në Kosovë, siç është marveshja arritur më 27 shkurt në raport me këto interesa. Dhe duket se këtu është edhe arsye pse nuk ka ndonjë entuziazëm të veçantë për asociacionin në Beograd. Madje as te popullsia serbe në Kosovë. Kjo është edhe arsye pse po lëvizet nga pozicioni A në pozicionin B në Beograd, në raport me pozitën e serbëve në veriun e Kosovës. Ata tashmë kanë paralajmëruar se do ta shuajnë listën serbska si bartse e aktivitetit subverziv të Beogradit në Kosovë dhe do të krijojnë një tash të quajtur lëvizje popullore të gjergjit përfshirëse, pjesë e lëvizjes së ngjashme që do të jetë si duket nga maji në Serbi e krijuar nga vetë presidenti serb. E shihni, kanë hequr dorë nga interesat e minoritetit serb në jugun e Ibrit, ndërkaq po pozicionohen për si thua kërkesa të reja politike në veriun e Kosovës. Gjithçka ndërlidhet me pasuritë minerare të veriut të Kosovës, pasuritë minerare të nëndeshme dhe të mbithëshme dhe interesin jetik të Serbisë për të zhëruar edhe këtë sferë të interesit të tyre gjeopolitik dhe për të vënë nën kontroll të ashtu quajtën transferzale të gjelbër që lëviz nga Turqia, Bullgari, Maqedoni, Kosovë dhe Bosnjë. Zotëria Mapaja, a mendoni se këtë herë Serbia i ka më të qarta synimet se Kosova, se çfarë kërkon nga normalizimi i marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë? Që është e vërteta të qarta i kanë që të dy palët, por agenda politike e Serbisë është krejt tjetër nga ajo që ka pitet në tryezat politike, qoftë në Bruxelles, qoftë në Ohër, qoftë ku të qoftë. Ata kanë tashmë qartë se do duan të ecin në rrëmbullaksimin e projektit të botës serbe, që është një kopje e projektit të botës ruse, dhe duan që të ngelin tutje si pozicion i qartë i interesave ruse në rajon. Kësaj radhe shpresojnë se gjithë kjo, duke ndërlidhur me luftën në Ukrainë, pas përfundimit të luftës mund të realizohet, me që ata gjykojnë se fitues do tjetë Rusia.